بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. فندرم الله لما ضرور صلوات السلام بفيغامير نبيكوار صلى الله عليه وسلم شوك تتيت اندروار ذا شوك ترسبكتوار ذا تجيثة مسلمة ذا مسلمانة تروقنا تبور دماغ اكان ديكور ذا كان باسوار باستاي ذاتي من قدريو الله باس مشروار ومن جاء مع عامدا في أحد السبيلين أو أكل أو شرب ما يتغذى به أو يتداوى به فعليه القضاء والكفارة مثل كفارة المظاهر. أي تسلي بن كونتاكت أنت متشيفت باشورتور وسها سبيه الشيمة بايلاج أتراتي يبلغوهت قزايا dhe kafareti, njësaj se kurse kafareti e dheharit. Cek autore me selet të cilat e prishin agjerimin me konsensus të ulemave, e pastaj se çfarë obligohet në to. Se pare të cikë kontakte në tim, më shqiftet bashkërtor, ku nëse burë rëflen me grune vetë gjatë ditës, pra ka kontakte në tim, agjerimi prishet, dhe jo vetëm kaqë, por ata kanë bërë gjëna haram, dhe jo vetëm kaqë, por ata duhet bini në istighfar, të kërkojnë falet e Allahu, dhe të bojnë një ditë kaza, dhe të bojnë kaza atë ditë, po edhe dy muaj ditë tjera kefaret. Dhe kjo është si mbas shumicës absolute të ulemave. Shumë pak ulemat që kanë kundrështu këtë mesele, ndërta Shabiu, Nehaiu, Said ibn Gjuberi, kanë thonë se për të nuk ka kefaret, ka vetëm kaza. Këtë duke bazuar, kefareti, shpagimi, vije se shkak shkele, se shejtëri, se muajt Ramazan. Kazaja vije një ditë për një ditë, nërsa shpagimi kefareti vije se dënim për shkele në shejtëri, se muajt Ramazan. E që llojit e këti dënimi, apo kefareti atë cekura në hadithin e Buhurerës. Një ditë thate shumë ullur me pejgamberin sallallahu aleyhi wa sallam, ullur e me sahabë të tjerë. Kur erdhe një njeri bedojnë, ta ja Rasulullah helekt e pat puna janë, marova. E që ke bati? Tha, wa qata lam rëti, fi nehara Ramadha, në Saimon, kam fjet me grunë tem, pra kam pas kontaktin tim, kam fjet me grunë tem, gjatë atë gjerimit, ko për mu. Që kam bo? Pejgamberi sallallahu aleyhi wa sallam i tha, hel të gjithu rakabëten të të kuha, a ke mundësi me lirue njërë bresh? Me liru njërë bresh për hatër të Allahot, se shpagim këtu. Kale la, tha jo Allah, nuk kam mundësi. Atëre tha pejgamberi, ve hel të stëtiju në të sume shëherejni më të tabiajni, a ke mundësi pra me e agjeru dy muaj ditë në gjitase, njërin pas tjetërit. Kale la, tha jo, nuk moj. Në transmit tjetër që kërë për shumë transmitime hadithi është, që këtë rëgjim është bazë për qëte, për këtë mesele, po edhe është në transmitime tjera, ndiku ka thonë kjo one, me agjeru dhe dy muj dhe tjerë, po në shpute me agjeru në muj Ramazan, e prisha gjatë ditës, po muj me agjeru në halë dhe dy muj tjerë. Së muj a Resulullah me agjeru, nuk muj me agjeru. Së muj. Pejgamberi sallallahu aleyhi ve sellem tha, fe hel të gjithu i të amë si ti në miskinën, e a ke mundësi pra me e ushqyë 60 varfën. Pra, a ke mundësi me liru një rëbneshë? Tha jo. A ke mundësi me agjeru dy muj ditë reshtë?
pa ndërprej, tha jo, tash e treta, pa ke mundësi me ju shqybile 60 varfën, kur e tha kështu, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ai tha, jo, ja Rasulullah, nuk kam. Në transmetim të kënë qëtër ka ardhë, onë mjë qëtë që dhëtë po ka ardhë, pa ka kënë matë varë, por se sa onë, dhe ta se këtë pak më poshtë. E buar herë, për të vazhdo në për thëtë, pejga mirë o nalë, që me thonë më këtina? Nuk për thëtë kur gjë. Por rënë. Në transmetim që të rënë, thëtë rëdhë të qëtë me njëve. Kur gjë, s'ka përgjigje një herë. Dënë Zotë, e bëjnë e ma nëhnu ala dhalik, dënë Zotë, për dire sa nëjë, ishëm tash, atë farë me gjithë të nëjtë, kur erdhe një njëri, o të jenë në biju, ja se ollë dikush pejgamberit, bi erëqin fiha temron, walë araku el miktelu, bi erëqin fiha temro, walë araku el miktel. Bi e ka pru një farë, se petit madh me hurme. Ja Resulullah me reqtu. Ja që e Zoti. Pejgamberi tha, e tash ku me taj që pyti parëzit? Kanë disa shokë, la blak, dhe i ka mujtë me dalë një skajqë atë, cilë e kja që pyti parëzit? Tha, onë ja Resulullah. Atër pejgamberi tha, merri këtu hurme pra, dhe jepja sadak 60 të varfërve. Te tha, s'kam po, që të që i Zoti? Shkepja fukarave. Kë tha, ja Resulullah, psa ka njëri ma fukare se une, krejt me dinëna, ty bëndi që ka kun ma fukare, se sa në ketë me dinë. Atër pejgamberi sallallahu aleyhi wa sallam, ja nisi me kesh, edhe kesh e shumë sa që duken edhe dhëmë të mdhej, dhe i tha, merre pra dhe ushqej me të familjen tane. Merre he për veti. Ta në këto ulemat, kanë thonë, se ke imbetet disa për ty një krejt, imbetet penga tina, bërqë, kur të jepet mundësia, o, ka me e gjëru, o, ka me i ushqyrë 60 fukara, nëse jepet do njëherë mundësia. Betet pengë, si jepet kur gjo. Pra, hadithi për të regon, së pare, se cili është shpagimi, që quhet kefaret, për atë cili prish agjërimin, me qëllim, gjatë ditës, me vetë dije, duke ditur se ka haram, me bashkëshortën e vetë. Çfarë do të përtregon, çfarë dënimi ka? E që janë tri faza, nuk bën me kaluar të dytën, pa provu të parën, s'bën me kaluar të tretën, pa provu të dytën. E para bie, kështu ashtu, sepse s'ka këtë kohë rab, falë Zotit, atëherë kalon drejt për së drejti më një herë tek agjërimi 60 ditë. Në fakt 2 muaj ditë, se 2 muaj ditë mujnë me qenë 60, mujnë me qenë më pak, sepse muaj mund të ketë 30, mund të ketë 29, për së mund të ketë 28, dhe së mund të ketë 31, mujtë hijgjërit, kalendar, apo mujtë hënorë. Dhe për pas këtyne dy mujve, e ka edhe ditën për ditë. Këtë ditën për ditë, me kompenzu që atë ditë, ndërsa këtë 60 ditë, e ka me si shenjë kërkim falje, shpagim, për mëkatin të cilën e bëri, për shkeljen e shejtërisë së muajit Ramazan që e bëri. Pra, dënimi nuk është i lehtë, është i rëndë, dhe krej kësaj, do të mjan vesh edhe kërkim falje nga i madhi Allah te bareke ve teala. Për atë, gjithmonë ulemat, fukahat, këtë çështje kanë shpjeguar dhe kanë kushtuar rëndësi skajshmërisht madhe, sepse Ramazani është diçka shumë i madhe, është shumë i madhe, dhe çdo send që ta prish Ramazanin, ta prishë qatë ibadet shumë të madhë, që për dëmja afru Allahu të azze u gjelë. Andaj dhe të më rujtë. Për pas asaj, edhe në anën tjetër, përbën haram, përbën gjuna. Përbën gjuna. Këtu e në regula, ligje, me fjallorin të në codit, ligje, regula, të cilat Allahu azze u gjelë i ka definuar, po dhe pejgamberi i tij sallallahu alaihi wasallam hadithe dhe ne ka shpjeguar ne musliman kështu duhet të veprojmë. Dhe kështu veprojmë musliman. Andaj ai i cili habitet
duhet të paguaj në qëtë formë dhe të pendohet Allahu e të kërke falje të Zotit dhe të vendosë që më mas me e përseri. Kjo është meselja e parë. Meselja e dytë është prishja, ngrënja dhe pirja gjatë agjerimit. Në fakt, këtu jënë shtyllat e agjerimit, pezullimin, dërprerja, nga kontakte në tim, prej agimit të dytë dherë për ndim të djelit, dhe të njëtën kohë, ndërprerja nga ushqimet edhe bijet edhe çdo gjë që ka futet në organizëm. Së këndimi, të gjithë ulemat kanë rënë një ujdi se nëse robi gjatë ditës Ramazanit hanë ushqim, apo pi ndo një pije, apo ilaq, aje prish agjerimin. Ibn Qudame ka thonë, me konsensus të ulemave, pajtim të krejt ulemave, agjerimi prishet me ushqime dhe pije, ushqime dhe pije dhe atë, duke argumentuar edhe me Koran, edhe me Sunet. Pastaj ka thonë, të gjithë dietarët kanë rënë një ujdi se agjerim prishet me ngrërje dhe me pirje që përdoren si ushqim. Ndërsa me të ushqyrit me diçka që nuk përdoret për ushqim, prapë shumica ulemave kanë thonë se prishet për ju të gjithë. Pra të gjithë kanë rënë një ujdi se ngrënja e ndonjë ushqimi që quhet ushqim, që luan rolin e ushqimit, apo të mjekimit, mjekohet me te, apo pirje e prish agjerimin. Ndërsa ngrënja e diçkafit që nuk quhet ushqim, që kemi të cekur më herë se për birën ndonjë goralici, ndonjë metali, që nuk është ushqimet e tjerë, prapë shumica absolute, ulemave, kanë thonë se prish. Të e para konsensus, këtë dyta shumica. Pra, si kurse dikush pas ka thonë për ulemave, se nëse nuk është ushqim dhe shtenë në diska në barkë, nuk e prish. Ibn Qudame cekë, thëtë, Hasan ibn Salih ka thonë, nuk prishet agjerimi me diçka që nuk është as ushqim, as pije. Kë e ka transmituar, e ka cikur një transmitim nga Ebu Talha el Ansari, sahabi i bekuar, se ai shtën të ngoj bur në Ramazan, kër është agjerushëm, dhe thashtë nuk është as ushqim, as pije. Hanë të bur, dhe kë sahabi i pejgamberit, Alehi Salatu Selam. Andaj, ka mundësi që e kanë të gjuar dikon, ka një për pikamirit, ka mundësi. Spak, kë e ka cek për tina, por tjerë se kanë cek. Për ata, Ibn Qudame, i hambelive, pasë që cek divergjensat e ulemave në këtë mesele, thëtë, argumentet për mendimin tonë, këto të shumis absolute, argument është Korani, është Suneti, të cilët të regojnë qartë se ndalohet, ushqimi dhe pijet në përgjithësi gjatë agjerimit, e në këtë kuptim të përgjithshëm, hynë edhe meselja jonë rrëth se cilës u cekën. Divergjensat pra rrëth meselja e të ushqyërit apo futjes në organizëm, diçka që ka nuk është ushqim. Në anën tjetër, thëtë veprimi i Butalhas, el-Ansariut, që është cekur, thëtë për më të unë, nuk është vërtet, nuk është vërtetuar, se aj vërtet ka vepru dështë të tjilë. Ndaj edhe nuk konsiderohet fare divergjensë. Pra, këmë ndim pësmirët hyqë, si sakt, si vërtet, andaj e fshin këte, dhe thejemi se edhe në këtë meselë, edhe në meselën e parë, pra,
futja në organizëm e ushqimeve që quhen ushqime, apo pije, apo që përdoren për ilaçe, kanë sensos e prish, po ashtu e prish edhe futja në organizëm e gjysenteve të cilat nuk janë ushqime. Kundrështimi e Botalhas, që ka cek Hasan ben Sali, nuk është vërtetuar. Andaj, bie kjo krejt. Edhe numërohet se edhe këtu prishet gjithsesi. Mirë. Por, a thu, qëfar i obligohet ati që ha dhe që pen gjatë Ramazanit me qëllim. Se për këtë kontaktit e temi kemi cikur, me lartë, se obligohet kasaja dhe kefareti për pas istigfarit të i gjera. Por të ushqimet, dhe atje tham jenë konsensus shumë, jenë pëndimit shumica absolut ulema, me përreshtimit vogla. Dërsa të ushqime është pak ma ndryshe. Andaj, personit cili ha për pi qëllimisht diqka, qëllimisht në Ramazan, duke ditur së është agjërushëm, duke ditur së haram me hongër, me vetë dije, jo me harres, han, ushqim, apo përdor pije, apo që ushqet, apo për ilaç. Sepse nëse han diçka që nuk është ushqim, si rase, kur pije ndo një guralet, kur han ndo një guralet se metalet ngjajshëm, për të kemi folur më herët, dhe kemi thonë se për këte ka vetëm kaza, ditë për ditë, por nuk ka kefaret. Po, a i ka bo gjëna, do të mëra stikfarë të Zotë dhe e vazhdojnë agjerimin dhe riftarë, e pas të e ka përmëzënë dhe tjetër. Kjo është meselë kaluar, kur fut në organizëm gjëra të cilat nuk janë ushqim. Por këtu përflasëm për gjëra të cilat janë ushqim, pija apo përdorë për ilaqë. Dhe pra, e përdorë, e din që është agjerushëm, personi tjilë, për pas që ka bërë më katë të madhë. Prishë e gjërimit, qëllimisht, është për më katë edhe më të më dha që ka mund t'i bëjë njeri u tokë të Zotit. është për më katë edhe më të më dha që ka mund t'i bëjë njeri u. Pra për pas që është më katë të madhë, dhe ai duhet bjerë istikfar, kërke falet Allahu, ai duhet t'a bëjë kaza atë ditë, dhe duhet të bëj kefaret edhe dy muaj tjire. Identik njësej, se kërse në rastin e fjetjes e qiftit bashkërtur me njëri qëtërn apo kontaktit intim. Êshtë njëjtë. Dënimi është njëjtë atje, me këtë këtu. Êshtë njëjtë, njëjtë. Atje kanë thonë shumica absolut e ulemave. Këtu ka divergjenza, begit shumë ta. Me këtë mendim, thojnë Hanefit dhe nëglëshojnë pa heqë. Thojnë Malikit, gjithashtu ngullin kam shumë. Pastaj kjo është mendim e Atat, Hasan al-Basriju, Zuhriju, Thauriju, Evzaiju, Ibn Mubarekut, Ishakut, Ebu Thaurit, dhe shumë ulema të tjirë të selefme dhe të mëvanë shumë. Pra, të selef thojnë se nuk ka për nga anë e dënimit asë një dalim, mes kontaktit intim, apo prishës e agjerimit atje, mes qiftit bashkëshortor në punë të fjetjes, dhe mes prishës e agjerimit në përmjet ushqimit apo pijeve. Hiq nuk ka dëllim, as pak. Njët është, përse e përket në dëshkimet. Mendimi dytë thonë se e obligohet kazaja ditë për ditë në të regjënahe, për gjithësësi, andaj të bëra istikfar, me kërku falet të Zotit, por aj, apo aja, duhet të kompenzoj një dit për dit, por jo kefaret, por jo edhe agjerim të dy muaj dit të tjera, si që është rastit të kontaktit në tim. Kështu mendojnë Shafiit, kështu mendojnë Hanbelit, kështu mendojnë Said ibn Jubejri, Ibrahim Nehaju, Ibn Sirini, Hammadi, Davudi dhe disa ulemat të gjirë. Ibn Rushdi, Allah e pas më shëruar këtë meselje, kër e cikë libënëve, bidajtë në qëtëhet,
mes tjera shtat, shkaku i mës pajtimit, mes ulemave në këtë mesele, është mës pajtimi i tyre rrëth analogjis apo kiasit, së prishe, së agjerimit me oshqim dhe pije, me prishin agjerimit me kontaktin e tem. Ashtu që ata të cilët e shofen se njashmeria mes tyre është e njejt, mes prishës së agjerimit me ushqim dhe mes prishës së agjerimit me kontaktin tim, ata që thënë se njashmeria është e njejt, kjase është e njejt, ata thonë se edhe shkelja e shejtërisë është agjerimit është e njejt, andaj e kanë të njejtin hukum apo të njejtin vendim të dyjat, së këndimi edhe hukmi shëriatit është të njëjtë, nuk ka asë një dalë. Dërsa ta të cilët e shofin e qenë këmëndimi pare Hanefi Malikive, dërsa ta të cilët e shofin se nuk është gjeshmeria njëjtë, nuk bëhet kjas, prishja e agjerimit me kontaktin tim, në përmjet kontaktin tim, me prishin agjerimit në përmjet ushqimit, nuk bëhet kjas, këta thonë, që është mëndimi dyrë, se duhet të bëj kaza, ditë për ditë, për jo edhe dy muaj ditë shpagje. Hanefit dhe të tjerë që janë me ta, kanë sillë një kalablak argumentesh. Ndër to, e kanë sillë një hadith të Ebu Hurejrës, se një njeri ka ngrën në Ramazan, pra ka hangur Ramazan, e pejgamberi sallallahu aleyhi ve sellem e ka ardhruar me liru një rëbnesh, ose me gjeru 12 dit, ose me shqy 60 varf. E që këtë hadith e cik, apo transmeton dare këtë një, por e bën të dëpt, edhe pastaj shumë lëma të tjirë e bën të dëpt. Kanë thonë gjithashtu, se shtyllat e agjerimit cilat janë, ndalimi e agjerosit nga ushqimi, pija dhe kontaktin tim. Ashtu që nëse në njëren nga të obligohet kazaja dhe kefareti, atër obligohet dhe në të tjetërën. Asë njëren nuk ka dalim nga tjetëra, të dyjat janë shtyllat e agjerimit, ndaj edhe në dëshkimi për veprimin e tyre duhet të jetë i njëjtë. E kanë marë për balë edhe hadithin e Burejres dhe Bukhari, që është argument për kefaretin në ras kontaktit tim, ku ka ardhë i sa bika një Rasulullah helekto, që ke ba, kanë fjetë me grunë temë gjatë ditës, e pejgamberi ka ardhë u bëjë këtë, se këtë, se këtë, se këtë, kanë thonë kje vërtet që është cekur për kontaktin tim, por aje ka ndohë, aje ka ndohë, por që të i futët edhe ushqimi, sepse shtyllë e agjerimit, pastaj, të qëndruarit pa ushqim është me rëndë. Njëriu ma vështirë rrën pa ushqim, sësa që rrën pa qiftin tjetër bashkërtor. Shumë me vështirë ka. Allah i madhruar në rrasë dëmës dëshmërie e ka lejuar njëriun edhe me hongër gjyra haram apo dhe me prishë. Shka kështimit, përse ka leju, a shka kontaktet në tim se është në zaraj. Ska ka leju. Andaj kjo është me rand. Për diri se është me rand, dojë që i të dënimi me rand. Për dënimi me të rand nuk jem, se sa ka që. Ska. Andaj kjo, del këto dhe kjo del të dhe është njëta. Këta kështë të thonë, dhe në mendej që kanë mirë. Dhe eshtë nuk dëshoj. Dhe mendej se një ditë me dhanë përta me këtë mendej. Njerëzve në gjërat të cilat janë të ndishme, dhëtë në është të ngu. Se punë e zinasë në realitetit. Për ata Allah i madhruar, pëse e ka ndaluë vetëmin që në gjinive të këndërta. Për të shtrënguar gjëra sa të jenë shumë dishme. Pse ka ndaluar folin për dore e për qafimin me person të huj,
sepse masa preventive në qështet të ndishme. Qështet të ndishme në mbyllë rrugët zinas në çdo formë. Pra edhe prishës e agjerimit dhe të mja prishë, mja mbyllë rrugët në çdo formë. Njerëzit për nga natyra atyne, kërë kuptojnë se që ka ka që lehtë, atëherë pak me qenë vështërësi e prishin agjerime. Tërsa kur u ashtërëngën njerëzve, ata agjerimin nuk e prishin. Edhe kështu kanë vepruar ulemat, edhe kështu kanë vepruar njerëzit. Për ata njerëz që kanë përcjellë gjenerat pas gjenerate, se agjerimi nuk bën më prish. Nuk bën më prish. Për pas atyre që kanë të justifikuar shariatikisht, si smuari, si ulltari, si kurse femra shtatzon, apo me femi për gjithë, apo plaku shtyrë në moshë. Për ndryshe, dohet me agjeru dhe se në asë një rëthan nuk bën me prish agjerimin, pse lodhë, apo pse kuta dion. Nuk bën parë si vje. Kështu kanë lëpru njerëzit dhe që të formë shtruj të agjerimin. Fundja kështë edhe mendim e shëmizës absolutit të lemave, që një shofim se është hak, Allahu Ta'ala edhe më së miri. Thot imam Kudri në vazhdim, i këdhe me dy fjalit i përfëndojmë, se pasaj dalim tem tjetër krej. Thot, o men gjama fi ma du në të fërgjë fe enzel e fe alehi në qadau e la kefarat alehi. Këthejet praplet për kontaktin në tim, thot nëse përqafohen qyti bashkërtor, bojnë që ka të bojnë, por nuk bojnë kontakt në tim, ama bëhen papastet. Në këtë rast, agjerimin e prishën, dhëtë në bëhë kaza, për nuk ka ke paret. Kanë bëhë gjëna, sepse kanë shkerë qëtërinë e gjërimit, pra ato dhëtë më rujë ditën, gjatë ditës, me pas kujdes, qifti bashkërtuar. Sepse nefësi është nefësi, dhe mundet me që deri të këprishja, anë pëse së përnë kontaktin tem, ka bom katë, haram, e ka shkelë qëjtëri në Ramazanit. Andaj du të më bukaza me istikfar, por jo kefaret. Pas të edhe në fund thëtë, u lejse fi ifsadi, saumi, gëjri Ramazanit, kefareton. Dhe me këte përfëndan kefaretin, thëtë. Kefareti, dënimi, me paguë, me paguë një rëbënesh, ose me gjurë dëmuj dit, ose me i është që gjatë të varfën e sëmë në bëndë parën e dytën, që quëtë kefaret, dhe të këtë kefaret është vetëm në shkeljen, apo prishen e agjerimit farës. Nërsa, nëse agjerimit e tjera e prishen qëfar dhe forme qoftë, kefaret të nuk ka, ka vetëm kaza. Tënë në agjerimit tjera është Ramazanit, kefareti bije. Bije kefareti. Kefareti është vetëm për Ramazan dhe atë shka shkelje së shejtërisë së muajnë të bekuar Ramazan. Me ka që përfënda këtë, e pas taj del të gjitha tjera, të cilat kanë bëjnë me disa gjera ushqyse të tjera, ku me fletë për to. Dhe insha Allah ta'ala, vazhdojmë e dersin tjetër nesër me emër Zotit. Selam aleikum.